Pas shpalljes, gjendje krize në tërë teritorin e vendit, drejtori i qendrës së menaxhimit me krizë Stojan Çangjellove ka mbledhur shtabin e përgjithshëm për menaxhim me kriza. Këtë e bëri të ditur vet Angjellovi, i cili tha se në seancë duhet të miratohet plan aksional për përballje me numrin e zmaduar të zjarreve. Qeveria paraprakisht i kërkoi shtabit kryesor pranë qendrës për menaxhim me kriza që menjëherë të filloj me përgatitjen e planit të veprimit për parandalimin dhe ballafaqimin me zjarret, si dhe rishikimin e tërësishëm të burimeve njerëzore dhe materialo-teknike në dispozicion dhe planin për veprim të koordinuar. Gjithashtu kërkoi që Ministria e Punëve të Brendshme, Armata e Republikës së Maqedonisë së Veriut, Qendra për Menaxhim me Kriza, Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim dhe Ministria e Shëndetësisë, me të gjitha institucionet qytetërore të tanguara si dhe njësitet e veqeverisjes lokale në Republikën e Maqedonisë së Veriut, t'i vendosin në dispozicion të gjitha kapacitetet dhe resurset e disponueshme, të cilat mund të vendosen në funksion për menaxhim me gjendje krize. Qeveria ngarkoi shtabin kryesor pranë QMK-s që të përcaktojë një person për marrëdhënie me publikun, i cili në bazë ditore do të njoftoj opinionin në lidhje me parandalimin dhe ballafaqimin me zjarret në territorin e mbarvendit. Për ndryshe zjarret që kanë shpërthyer në shumë lokacione mbarvendit kanë marrë edhe viktimën e parë. Ekipet e shërbimeve të zjarfikësve kishin gjetur trupin e pajet të një 59 vjeçareje. Policia një ditë më parë arrestoi 4 persona pasi dyshohet se ata qëllimisht kanë shkaktuar disa vatra zjarri. Njëri nga të arrestuarit është shtetas i Shqipërisë dhe ka qëndruar në vend në mënyrë ilegale. MPB apelon që në mënyrë rigoroze të respektohet ndalesa për lëvizje në pyje, ndërsa qytetarët maksimalisht të shmangin ndezjes së zjarreve. MPB ka përkujtuar se shkaktimi i zjarreve qëllimisht ose jo, paraqet vepër penale e cila sankcionohet me burg deri më 8 vjet. Qendra për menaxhim me kriza ka bërë me dije se zjarre aktive ka në rajonet e Manastirit, Strumicës, Kumanovës dhe Shtipit.